tërë jeta e besimtarit është ibadet. Kajherë Allahu Gjeleshanu ka da ditë të caktume, e ka da dhe muaj të caktuar, ka da dhe vendet të caktuara të cilat nuk janë të njëjta me vendet tjera. Andaj dhe ky muaj Ramazanit që jemi ne tash që përjetojmë, edhe fizikisht, por edhe shpirtnisht mbi të gjitha, e ka atë elanin që ne të fuqizohemi, të mbushim bateritë tona, energjinë tona, potencën tonë pozitive, që edhe 11 muajt e tjerë nuk mund ta kemi këtë energji shpirtërore pozitive edhe në muajt e tjerë. Mirë po, sido që tjetë, ne nuk duhet të presim veç Ramazanin deri në Ramazan. Kështu na ka thënë pejgamberi alayhis salam, ose ta presim veç xhumon deri në xhumon. Bile pejgamberi se ka thënë, mos e pritni edhe nga namazi deri në namaz. Fjala është prej drekës deri në qinit, edhe u krye puna. Dhe brenda kësaj kohe bëni diçka, lëvizni diçka. Për arsye se çdo lëvizje jona, çdo përpjekje jona është ibadet e Zotit Gjelleshanu vë Gjelle Gjelalu. Pra ku thash fillim, duke u nisur nga ritualet që ja kemi bërgjë Allahu Gjelleshanu, pra i raporti vertikal me Allahu Gjelleshanu, pra namazi, agjërimi, zeqati, haxhi, leximi i Kur'anit, e vepra të ngjashme të tjera. Mirë po, asesi ne nuk duhet që të ngurohemi, të mbyllemi, të izolohemi vetëm me këto rituale fetare. Për arsye se ai që mendon kështu, vallahi e ka gabim, sepse Allahu na ka ndalu dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka ndalu.